ftoht situatën që ndodhi dje me Luizin Big Brother. Nëse ju nuk e dini, unë çdo të marr ditë sun që është emisioni, e komentoj në storyt e mia. Dhe dje në momentin e parë që Luizi shkoi tek dhoma e rrëfimit, unë mendova, ok, kjo është totalisht loj, nuk e di se çfarë dreshi bëri Luizi, nuk e di se si po del ashtu si mashtrues, dhe mendova që vërtet ai po gënjente. Por pastaj ndodhen shumë gjëra të dyshimta. Do të çojmë ne të bësh analizat më një herë. Unë mendova që ai do shtrohej në spital, që të bënda analizat është dushme. Të gjithë ne që kemi pasur të paktën një njerëz me tumor ose një sëmundje tjetër të rrallë ose të rënd, e dim shumë mirë se si funksionojnë bunët e analizave dhe e dim që nuk bëhen analizat brenda ditës në asnjë lloj mënyre dhe sidomos ajo lloj ato lloj analizash, domethënë të bësh EKG zemre për një sëmundje të rrallë edhe të bësh eko skanerin e mushkërisë, ç'është ajo? Domethënë ai nuk tha kurrë që e kishte në mushkëri, me sa informacion ka mund të paktën. Domethënë ato analiza u bën vetëm për të zbuluar sepse kolliste gjak Luizi, sepse për një sëmundje të rënd jam e sigurt që duhen pafund, pafund, nëse ka mjek këtu ju lutem, na e aprovoni që duhen pafund analiza të tjera. Ai shkoi në shtëpi dhe tha që kanë bërë bioskopi, nuk e di çfarë thasën, realisht të bëj koci e zgjuar nga ana mjekësisë. Dhe e la, ishte shumë dyshim. Dhe Arbana që ja ndërpreu fjalën më një herë dhe tha boll se jemi lodhur, pasi i dedikoi gjithë emisionin, ishte shumë dyshim gjithashtu. Gjithsesi u vazhdova po e shkoja dhe pasi mbaroi biku. Dhe Efi ishte e para që shkoi tek Luizi dhe po i thashë dua të kuptoj ç'a po ndodh. Dhe ai me pak fjalë po i thashë që unë nuk flas dot. I tha vetëm të dukemi marrën ty që të bëj këtë lloj gjëje ndërkohë që unë jam on top dhe është shumë logjik e drejtë, mendoj. Dhe vazhdimisht ai thoshte, do flasim jashtë, do ja tregoj jashtë nga aja të zhëja çdo gjë. Nuk flas dot, dhe matën në një klip kishte thënë që më vendosin prangat jashtë pastaj. Fakti që të vetmet që e kuptuan ishin gocat që vinë nga përputhen, që e dim shumë mirë që është plot me skenare, tregon shumë mendoj unë. Tani unë kuptoj të gjitha arsyet që produksioni mund ta ketë bërë këtë, sepse sipas gojdhënave të gjithë po thonë që mund të ishte patenta nëse fusi një të sëmur, sidomos nëse mundi ai serioze në Big Brother. Por nuk justifikohet fare kjo. Sipas hipotezës time, Luizi ja ka thënë Kiarës sepse ata ishin shumë afër duke u lidhur bashkë, edhe ai ka menduar thjesht që mos ta gënjej për këto 3-4 muaj, edhe në fund asaj të bjerë si bombë ky lloj lajmi. Dhe thjesht ka dashur të jetë sinqert me të. Dhe fakti që të gjithë thonë që jo po ka 4000 kamera mbi kokë, si mund ta bëj atë? Ju lutem, më mjafton ta shikoni që ka vetëm 2 kanale dhe ato 2 kanale ka gjithë ato herë që thjesht qëndrojnë në një vend dhe ne s'dim fare sa bën pjesën tjetër të shtëpisë. Qëndrojnë të dyja kanalet në një vend. Dhe sa për banorët e tjerë, nuk mendoj që kanë ndonjë gjë kaq të madhe reagimi i tyre, sepse normalisht shigar dhe ata kaq më prisnin për të çlumuar më të fortin. Për Kiarën as nuk do të flas fare se ka dalë fiksa ashtu siç e mendonin, por doja të thoja diçka që unë nuk jam fasja e Luizit dhe që në fillim kam qenë ajo që e kam goditur më shumë.